Una vita normale, la mattina col sole, non l'avevo fatta mai. Mi svegliavo la notte come ciechi vampiri, trasgressioni o solo routine. Stavo sempre uno schifo con la gente sbagliata, in un mondo che nel mondo non c'è. E con tempo anche i sogni si fanno, i pagali un bel giorno non li cerchi più. Ma chi sei? Ma chi sei? Specchio, specchio delle mie brame, cosa vuoi? Cosa vuoi? Sono la strega di Biancaneve, dimmi che, non tornerò mai come ero prima, dimmelo perché, perché voglio di nuovo trovare la strada che tu avevi scelto per me. Veramente importante che cancella tutto quanto così. Ma più cerco qualcosa e più non trovi niente. Ma questo ormai da tempo si sa. In un posto tremendo, in un giorno qualunque, vedo quello che mi piace, sei tu. Quando credevo di aver finito, i ciechi vampiri non ci sono più. Ma chi sei? Ma chi sei? Specchio, specchio delle mie brame, cosa vuoi? Cosa vuoi? Sono la strega di Biancaneve, dimmi che. Non tornerò mai come ero prima, dimmelo perché, perché voglio di nuovo trovare la strada che tu avevi scelto per me. Ma perché, ma perché, invece di giocare ancora non diventi mio? Perché il cuore che batte può fare più luce del sole che stando qua giù. Perché voglio di nuovo una vita un po' meno sbagliata e la voglio con te. Të gjithëve Lambert, faleminderit dhe Gresa që na nisët të mbrëmje kaq bukur. Dhe po kaq bukur do ta vazhdojmë, sepse sonte kam një të ftuar të veçantë në një natë konfidenciale me të. Është një nga vajzat e para të ekipit të Dinamos që shumë e kemi adhuruar për suksese dhe arritjet e tyre. Sigurisht janë ato vite kur ato ngrinin pesh pallate sportesh, por shërbenin edhe si modele suksesi për të rinë të asaj kohe. Kam kënaqësinë që sonte të kem Eva Kavajën. Eva, mirë mbroma dhe mirë se erdha. Mirë mbroma, mirë se erdha. Them që kanë qenë vitet arta për të vetme në arsye se vështirë që sot Shqipëria të konkuroj me ashtu ekipet forta europiane, si dikur. Kanë qenë vërtet vitet arta, por vite sakrifise, vite pune, vite që nuk arrijen në këto kushte. Vite të cila do t'i diskutojmë, që në fillesat e tua ti ke lindur në një familje sportistësh, baba ishte futbollist, vllai basketbollist, pra ishte diktuar që ti duhet të ishe pjesë e sportit apo jo? Po, kështu ndodhi. Asnjëherë në jetë nuk dihet çfarë të pret. Po ishte një zgjedhje jotja? Unë isha një studente në vit parë gjimnaz, isha e haollë e gjatë. Edhe një profesor atletike kishe dëshirë që unë të bësha atlete kërcimi së larti. Në atë kohë, Marjeta Pronjari ishte para femër që vetëm thyen të rekorde. Për të vazhduar ajo, për thyen rekorde, duhet kishe një konkurente, se për ndryshe nuk shkoj për para. Edhe me nduan që isha unë ajo e duhura, po që nuk dodhja shumë. Edhe më hoqë nga viti parë gjimnaz, më vunë në vitën e dytë teknikum të fizkulturës. Aty mbarova teknikumin, pastaj po vazhdoja institutin, kur në një moment më thonë, me çfarë po merresh? Me asgjë, thashun. Po pse nuk luan volejboll? Po ja, po mundohem të luaj volejboll dhe në atë kohë po krijoi Dinamo Femra. Për herë të parë. Edhe aty filloa të luaj volejboll. Edhe vazhdova deri në vitet e fundit, deri në vitet e 10. Nisë futboll, ishe sa vjeç? Kur nisa volejbol, isha gati 17 vjeç. Gjimnaziste? Gjimnaziste, sa orë të stërviteshe? Gjo dit nga 2 orë. Gjo dit nga 2 orë. Por edhe mund të te kalonim, se e dashuronim shumë volejbolin. Ishim ai trajneri që kishim na i bëri vërtet që ta dashuronim. Dhe kjo është merita e trajnerit që të bën të dashurosh atë që ai spjegon, atë që ai të mëson. Edhe shu shkoj. Por pra, në fillim ishte të themi jo një zgjedhje e jotja, por që më vonë? Jo, në fillim nuk ishte një zgjedhje ime, por më vonë u bë një pasion, një dashuri e pakufishme.
Nga njeri më vla më merë tali me mua dhe thoshe, çfarë ëndre pe? Edhe unë i thosha, po gjuaja. Çfarë formacioni kështë, çfarë pozicionit? Po unë i kam lujt gjitha pozicionit, isha si thush e gjithanshme, por në fillim kam filluar në zonën 4, pastaj centrale, pastaj në zonën 2, e me radhë. Kush ka qenë ai pozicioni që të pëlqente? Në zonën 4, zona 4, se 4 ishte ajo që konkludon të lojen, ajo që bën të pikën. Dhe në të kohë e bëja mira të role dhe kështu që më pëlqente. Por, ke qenë në kohën e gjimnazit që ti e the dhe sigurisht është periudha kur kërkon më së shumti vëmendje. Ti e kishe edhe vëmendjen edhe suksesin. Si silleshi në shkollë mësuesit me ty, nxënësit? Unë kur asnjëri nuk e besonte që unë do të bëhesha dikush. Isha një studente e thjeshtë në Institutin e Fizikulturës. Unë jam bërë me emër mbasi mbarova Institutin e Fizikulturës, mbasi dola mësuese. Kam dalë lojtarja më e mirë e voleybollit në vitin 73, kur unë isha mësuese, kam dalë shumë e re mësuese. Mësuese në fakultetin e gjuhëve të huaja? Isha mësuese në shkollën e mesme e gjuhëve të huaja. Po, aty kam punuar për 20 vjet. Dhe gjatë kësaj periudhe edhe luaj voleybollin, bëre emër, lojtarja më e mirë. Si përzgjidheshin atëre vajzat, kur qënë pjesë njëre voleybollit dhe pastaj përcilësisht? Më përpara ka qënë një trener i cili mbien keq nuk është më, quhej Arunda Jaka. Ka qënë trener i parë në Moskavoj? Trener i parë, po, ai shkon të shkollë më shkollë edhe i zgjidhte vajzat e gjata. Pra, si princip, po, ishte që ishin të gjata. Edhe në atë grup hyra dhe unë. Edhe aty pastaj eliminoheshin vetë, nuk ishe nevojë të eliminohesh, sepse me punën e bërë, dikush e se më shumë, dikush, si mbas talenti që kishte. Vare, kërcimi, kërcimi, disa element që jam kurioze për të kuptuar. Kërcimi, shkasia, zhdërvjetësia, intelekti, ta perceptoje, ku po shkon topi, ku do bjeri, ku do dalish, ku do të mbrosh. Këto veti edhe të mësohen, po dhe i ke. Kur një kanë, ti thua, është një talent, pëse është talent? S'ke nevojë të mësosh, sepse ati i vinë në mënyrë shumë naturale gjërat. Kështu që kjo ishte rruga, me një fjalë. Dhe momentin që u quajte lojtarja më e mirë, ju në atë kohë kishit filluar që të luanit edhe jashtë si përfaqësues të ekipit të Dinamos, apo ishte ende erë? Jo, atëre në atë kohë ne për herë të parë unë kam dalë me ekipin kombëtar të rritura në Greqi, më kujtohet, edhe për herë të parë aty kam marrë pjesë. Pastaj në 74 i gjithë skuadra Dinamo, nga që ne na stërviste një trajner kinez, për një vit nga ka servit një trajner kinez, naftoj. Këtu në Shqipëri? Po, po. Edhe aji naftoj të shkonim një periudhë, kohë, nuk më kujtohet sa ishte një muaj e gjysëm, shkuam dhe ne atje, dhe u bëj një servit e vërtet, shumë e mirë. Jam kurioze të kuptoj, qëfar mësuat nga aji? Andryshonin këto teknikalitetet të themi të një trajneri shqiptar nga aji kinez? Sigurisht, atëre, Kina ishte shumë për para nesh. A i vuri shumë elementa që ne nuk i kishim, edhe një mënyrë servitje, në mënyrë tjetër. Ishte komplet një eksperiencë e re për ne dhe për gjithë grupin. Po ju si merresh vesh, dini të gjuhën? Jo, kishim një përkthys që kishte studiuar, një djalë që kishte studiuar në Kinë, edhe aji ishte gjithmonë i bashkangjitur skuadrës, edhe përkthente aji, atë e kishim të kollaj, por me kinezin nuk serviteshim vetëm 2 orë, serviteshim edhe më shumë, sepse aji kërkonte edhe servitje individuale për se cilën. Çfarë numri ke qenë? Numër 9. Ka pas një arsye që e ke zgjedhur apo ishte rastësi? Po, më pëlqente sepse sipas meje në ato kohë numri 9 e kishin lojtarët më të fortë. Për shembull, tek ne kishte Aslan Rusi, që ishte shumë lojtar i mirë dhe mua më pëlqente që t'i ngjaja. Do të thonë e imitoja, e shifja si bënte ai, sepse voleybolli është edhe një lojë që sa më shumë ta imitosh, të shofësh, ta imitosh, aq më mirë shumë merr. Po s'ke pas një model e femër ideja, se atyre... Femëra ka pasur, po ishin në skuadrat e tjera. Që nuk shikoje si një model, për shumbu, në mënyrën Silvista. Atyre, ato ishin modele për vetë faktin që ishin nëna me fmi, ishin të rritura me mosh dhe sakrifikoni në një mënyrë që ne habiteshim, ishte Farje Hoti e 17 Nëndori, Vera Veria, ishin disa lojtare të Korçës, kishte
por nuk ishin në një nivel shumë të lartë, por nga ato por mund të përfitoj atë shpirtin luftarak që ato kishin, ishin shumë të vendosura për të fituar. Nga njëherë dhe na bën impresion neve që ishim të reja dhe mund të stepeshim nga presioni i tyre. Ju shikonin ju të reja si një sfidë ose themi me pak xhelozi? Sigurisht kur kemi dalë ne ato habiteshin kur ti bëje një blok për shumë dhe thashë, ma ktheu kjo këtë top." Edhe sa të ishim me shumë sedër. Ato linin, ishin një mënyrë për të, kishin ato shumë për të marrë nga ato, se kishin një mënyrë që nuk toleronin asnjë gjë absolut, do të dolnin tishin. Po edhe, si arritet ti që të ishe me styre pastaj një vajzë? Unë arrita sepse nuk arrita vetëm. Ishte gjithë grupi. Ne kur shkonim në ekipin kombëtar, gjysma e ekipit kombëtar ishte vajzat e Dinamos. Nuk e... Vajzat e Dinamos që ku dilin të bukra, të sukseshme, se do na tregosh pak edhe këto ngacmimet në rrugë dhe fjalët komplimenta që u bënin. Ngacmime, nuk na ngacmonte njeri, se ne ishim aq shumë serioze, sa që do them diçka, kur kam arritur në Itali si trajnere, edhe është afruar një kopje bure gru që kishin një vajzë që luante me mua. Edhe më than, Eva, tham, ne duam të flasim pak me ty. Qërë do kjo, thash, gocave të lunë gjashtë, qërë ka? Pse nuk qesh ti? Të betohem, pse ti nuk qesh? Keno i problem, keno i halë, burim është avokat, mund t'i zgjidhi? Kjo i thash, unë s'ka mas i gjo, unë jam shumë mirë. Po ne ishim shumë serioze. Ishit mësuar, trajnuar në atë lloj forme? Ne ishim shumë serioze. Më kujtojt njërë tjetër, dollëm nga servitja dhe mjeti më i shpejt ishte bicikleta. Edhe të gjitha gati kishim bicikletë. Edhe ndalonim në një dyqan, të gjitha, ishim gjithmonë bashkë, se shkonim shumë mirë me njëra tjetër, edhe marim nga një akullore. Dikush thotë që gocat e Dinamos ishin rresh duke hëngër akullore, dhe fjale i shkon vesh trajnerit. Nesër mbien trajneri thotë, nuk është mirë, thotë që ju në rrugë, ta hani akullore, ulin në një vënd, sepse ju tani jeni figura. Pra, edhe në publik duhet prezentoheshit sa më densisht dhe serioze. Po, dhe ne ishim shumë strikte në këtë drejtime. E pasaj kishim një grup shumë të bukur. Ishin gjitha vajza me të studiuara, me universitet. Qëfar të diferenconte, qëfar të veçonte nga këto vajzat e tjera të grupit? Unë i desha gjitha shumë. Unë ku ishte për shumë të jepja një këshill pozitive, unë nuk mungoja. Unë isha vetëm për paqe. Po, unë aty isha. Po ndonjë e ke ndjerë si rivalen më të fortë? Jo, rivale s'kishte atje, atje ishte fat të kishe një më të mirë se sa veten se do fitoje. Për ne, objektivi ishe që të fitonim. Unë për shëmbull, kur isha unë lojtarja më e mirë, direkt në basme e arriti Ela. Po Ela Tasem. Po, Ela duke që ishte me një të ardhme. Ela ishte tamam një talent i lindur, mas Elës erdhi Moza, edhe Moza duke, sa e kapi topi me dorë, thamë, o... Këto kanë ardhur në basë, ti e ke kushurirë, Elën, me sa kemi kushurirë. Po, kushurirë parë, kushurirë parë. I një bënda artifisit të mas sportistësh. Po, Ela, nardi, unë, mi mla. Dhe të një fisi madhë edhe emrat të mëdhenjë që kanë dalë nga aty. Por, parë se të vinte, Ela ishit ju dhe... Unë djetë, ju pastaj kërshi vajzave të reja që po vinin. Nuk ndjeja aty, sepse ajo ishte ta mama, aji zingjiri. Aji zingjiri që nuk duhet këpute, dhe kjo zingjiri është shumë dhe me thënës. Në që fse ti arrin të mbash këto zingjirin, ajo është suksesi më i matë. Nuk mund të kesh gjitha, një ka eksperiencen, tjetra ka moshën, tjetra ka talentin, sepse loja volibollit është loj në grupë, nuk është loj individuale. Edhe janë të lidhur ato, por nuk qe kjo zingjiri, nuk mundesh. Ndërko pastaj erdi koha kur ju konkuronit me skuadrat fortat e Europës, dalja jashtetit, jo të gjithë e kishin mundësin që të uthtonin jashtetit në ato vite, bëhet fjalë mbas viteve 70? Ne kemi dalë për erdë parë në kupën e kampioneve në vitin 78 në Bratislavë. Unë isëm duke në thënë, hajde vajza, suksese, mos dilni me 2-3 pikë, bëni edhe më shumë. Dje kjo frika në grupë, qëfar me ndoni, qëfar përshet me njëra tjetërën si vajza? Do të aprovojmë, jo, ne nuk ishim frika cake, si lojtare, nuk është se për shumë të thuash hymë dhe nuk e dhamë atë që duhet jepshim. Po të jeshtë të ndjenit presionin e të qërnit... Nuk ishim eksperiencë dhe kure di që shkon drejt një të panjohure, sa tere tashi për shumë që arkullojnë videot, ki shef kundërshtarin, kjo për ne nuk eksistonte. Pikërisht, ka qenë më interesante, më misterioze fakti që ti panjohë.
Por që dije që zllavet ishin shumë të larta dhe vërtet ne kur i pam grenim kokën se ishin shumë të gjata. Mirë po aty, kur hymne në palestër, gjë e parë që ishte në palestër e ngrohtë. Pastaj ishte një muzikë. Kjo që është ideja, impresioni im, do me thonë që më kalon në mëndje, se këtu s'kishte muzikë. Edhe ne bëmi... Tu kishe duar trokitjet e publikut, po, pra. Po, kur fillojen, jo, kur fillojen zemjen, ajo të ndimonte, po, të jepte frymëzim. Edhe ne hymë në të nxemjen aty, edhe aty na u dukte vetja si kur kërceni më shumë, se ishe shumë ngrohtë, ishte, nuk e di, unë kujtohet, kërceshim ke tabela dhe gjithë ne kapshim tabelën, o, sa kërce ke këtu. Po si dollet, e mbajnë mënë si, e mbajnë mënë, si dollet si rezultat? Fituam 3-1. Fituat? Fituam 3-1. Paske shumë në guri mirë, nisja. Po, po, që asnjë nuk e priste, edhe rruga e kthimit ishte Bratislav, Budapest, me makinë, dhe Budapest, Tiran me avion. Ne arrim në Budapest, flem një natë në Budapest, dhe të nesër mëngjes do meshim avionin. Shkojmë në aeroport, nuk niset avioni. Për çfarë arsye? Koj keqe. Dhe u bë një problem shumë i madh, si do t'i kthejmë ne këto mbrapa, do t'i nisim me tren deri në një vend, pastaj me autobus me një vend tjetër dhe pastaj kemi arritur deri në Shkodër, na erdhi na mori një autobus sepse ne duhet përgatiteshim për ndeshjen e kthimit. Që pastaj ndeshjen e kthimit e humbëm për një nëse nuk gaboj, që një arbitër i dytë joni nuk ishte arbitër nacional. Edhe e humbëm për këtë. Megjithatë, pastaj kishte të tjera çmime. Filluat që të merrin paktën disa, e kia qenë vendi i tretë në mos gaboj. Vendi i tretë. Gazetat filluan të shkruanin. Në vendi i tretë në Evropë ka qenë në vitin 90. Kur unë nuk isha më lojtare, por isha ka qenë trajnere. Trajnere e dytë e skuadrës, por nga viti 78 deri në vitin 80-81 Dinamo ka marrë pjesë gjithmonë në Kupën e Kampioneve dhe edhe në kupën e kupave, dhe edhe në kupën e kupave kemi dalë deri në finale. Do të thonë, gjithmonë rezultatet nuk kanë munguar, e pastaj në vitin 90 erdhi rezultati. Kur humnit si ekip, Eva, çfar diskutonit, si e përjetonit? Ne si skuadër humnim pak ose hiq. Në qoftë se unë do të humbja një ndeshje, unë të nesme nuk do hiqesha në shkollë. Njoftoja që unë nuk vi në shkollë, mbështilla kokën me batanie dhe nuk haja bukë, më vinte turp pse kisha humbur. Pra, shkollën e refuzoje të themi, në momente po, që po, kisha një po, humbje. Shikyr... Po, në stërvitje mungoje? Jo, nuk diskutohet që nuk mungoje në stërvitje. Unë kujtohet kur ngella Shazan me Çunin, ishte viti 76, unë kam munguar në fazën e parë dhe fazën e dytë, dhe unë kam marrë pjesë në fazën e tretë. Që djali ka qenë sa... 3 muajsh. 3 muajsh. Unë, kur djali mbushi 1 muaj, fillova hyra në palestër, dhe në play-off, ne dolëm prap kampion. Do me thënë, nuk humbëm asnjë lloj titulli, edhe vazhdojnë të Dinamo, gjithmonë kampion. Kur të dëgjoj, Eva, thjesht ideja 3 muajsh djali, ti ende ishe akoma e lodhur, në sakrifice isha... madhe në kushtet për ti... Atere... Për që në formë, se volebolet... Jo, jo, në rrath të parë kisha familjen. Unë sportin e dashuroja pa mas. Nuk kishte kondicion. Isha unë dhe sporti. Kisha familjen time, maman, babajnë, shumë herë çunin time, që ushin çunin e vllajtë. Ai shumë e mbante, ai shkon te merrte. Po, kemi ilustruar gjatë bisedës tonë edhe një foto të prindërve të tu me Olsin edhe si familje. Dhe familja e burrit, edhe ato njëkohësisht e merrnin, e mbanin, ishte gjithmonë familja baza. Edhe bashorti mos gaboj basketbollist. Basketbollist edhe ai, po, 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 bile ai në atë kohë, ja. Kur lindi Olsi, ai e la sportin, se tha, të merresh ti me sport. Pra sakrifikoja, ai e la për të vazhduar. Po, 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 ai e la, unë vazhdova. Edhe pas sakrificës nuk bëhet sporti, por ishte qëllimi ishte që sa po mbaroje një turn, kush e di fitojmë ke tjetri, dhe gjithmonë bëje pamundura në stërvitje. E pamundura, do të thonë, ne dilim nga stërvitja të bindura që kemi dhënë 100%. Nga njëherë dikush thoshte se mund që lonte që trajneri kishte një mbledhje, një... Dhe ne na linte programi, ne programi realizohej jo 100%, po më mirë se sa kur ishte ai. Me një vendosmëri, me një bindje,
që po bëm këto, arritëm. Objektivi ishte ndeshjen pas ndeshjen, nuk ndryshonte ajo. Por a ka pas një moment që ndoshta familjarët të thoshin Eva stop tani e nën, ke fëmijë familjare? Absolutisht jo. Unë isha shtazan edhe unë gjatë shtazanis kam shtu 30 kg. Unë kam qenë fëmija i përgdhel i prindërve të mi. A shqetësohesh Eva si femër që si do t'i humbas këto kilograma, do jem absolutisht jo. Në formë për të bërë sërish voleboliste, nuk shqetësohesh? Jo, sepse babi, unë sa hashim drekën, për shembull, unë fryesha duke ngrënë, ne psa lije në maksimum, dhe babi thoshte, mbarove Eva? Po, hajde. Ku më hajde? Hajde të dalim. Dhe bënim unazë, gjdo dit, unë dhe aji në këmbë. Dhe fillonte. Ti Eva nuk duhet ai shkej shumë, ai ishte shumë i rregullt. Ishte një shembull. Sepse ti do të kthesh në sport? Po, do kthehem. Dhe vërtet ashtu ndodhi. Un 30 ditë që ishte Olsi, un kam hyrë në palestër 30 ditë. Pastaj filluan ndeshjet që luajta 3 muaj. Po Olsi ka pasur 30 ditë kur un kam hyrë në palestër. Ka pasur raste kur mërziteshe me veten ose që i thoja, jo, sot nuk jam gati-gati edhe e kritikoje fuqishëm? Fare, mua po të më fusje në loj, unë harroja gjithë shka. Unë isha inatosur ose pak naqur ku nuk më vente me lujt. Se ka pas në rast, jo, po të filloj me këte, jo, thosha unë, ti do fillosh me mua. Unë po mos luja, isha pak naqur. Unë po të luja isha e bindur që do luja mirë. Se ka pas që trajneri ndonjëherë vendoste në varësit... Po, unë tani për shumë dhe kuptoj se kam bërë dhe rolin e trajneri dhe ndofta justifikoj atë fakt. Për shumë njëherë thot, unë do filloj me të reja, thot dhe pas taj, jo, thashun, absolutisht nuk pranoj. Unë nuk jam nga ato lojtare që sot rinë bankin dhe nesër dhe hy. Jo, ti do fillosh me mua, thashun. Pra, po ka qenë pak egoja, pra. Si mund të shpjegojmë kjo fakti të qeni gjithmonë prezente? Po, unë isha Eva Kavaja. Nuk mund të pranosha unë që të rishëm stol, se do i lute një... Vajzere, ose dikush... Nuk më interesonte, unë desha tisha. Dhe kura im thaj, po, ti s'fole gjotha, kur unë e thashtë. Po, mirë, thash, hajde të them, po, ne jemi një grup shumë i mirë, thash. Edhe... Nuk duaj që të prishet harmonia për këtë gjëm, duke di gjë koti. A i në mblodhi, dhe në thash, vajza mu mbje shumë keqë, po unë do të them këte. Edhe e thash, edhe nuk u prish asë një gjë. Nuk ndodhi gjë. Por, lujta unë. Po, mund të themi që Dinamo atëre vërtet ka pas vitet e arta, ka qenë një skuadër me shumë emër. Ishte skuadra që ju dha ju, si e shikon, apo ju i dha skuadras? Unë mendoj që ne i kemi dhënë emër. Ne i kemi dhënë sepse ishte një grup që, si të thash, ai zinxhiri. Fillonte nga kapitenja që ishte shkreta Donika Muka, që ishte më e madhe se sa ne. Pasaj vinim ne të tjera, Tun, Mira Dreni, Brikena Qabej, Zambek Teshi, Këpëshov tjetër, ja të gjitha të vajza, Fatimja, Marga, që ishte një grup tjetër, dhe pasaj erdi një grup të reash, jo Silvia Turdiu, jo Flora Pusha, Zana Karagjozi. Tu kishet edhe për kupë kombëtare, në Mosgaboj, me Partizanin, a kishet ndo njërën që e ndjenjet më fort si konkurente? Korça ka qënë gjithmonë konkurente, Korça ka qënë gjithmonë konkurente, por... Ne fitoni me Korça. Po, kur ju vinin këto vajzat nga Korça, kam lezuar. Duke si kur gocat e Tiranës, vajzat e Tiranës, her pasere e kishin këto. Ato jo, ato rinin me mua. Edhe njëra nga ato të Korçës ishe kushërira ime. Kështu që a i vinte të gjitha këto tuaj, të i vinte me mua. Dhe u shkaj shumë dhe Korçë. Se duke si kur bëhe konkurencë mes lojtareve. Kishim një grup që sot ndofta, këto nuk mund të imaginojnë ndo qarë grupi ishte a i joni. Unë tre ditë për para, mblodha të gjitha shoqet që ne kemi lujtë bashkë. Dhe kaluam një natë bashkë. Pra, ju kishit përveç lojës, kohës që kalonit në stërvitje gjatë ndeshjes, edhe që qëndronit. Po, ajo ishte shoqëria jonë. Në darkë, në hotele. Ajo ishte shoqëria jonë, s'kishte shoqëri tjetër. Ne kalonim 7 muaj në grumbullim, nuk ishte se ishte një ditë. 7 muaj ishim ne. Lëviz një turne në për Shqipëri dhe jashtë. Në për Shqipëri, ku do shkoj dakord, për ndryshe nuk e s'te puna. E pra, po ju duhet të ndaheshit në përdhoma, dyshe, pra ja që një shoqe më të preferuar, e kishte Eva? Unë e kisha për shumbull, po që... Me kërë, jetë. Me mozën. Me mozën. Moza Ibrahimi, po, Moza Ibrahimi, por
edhe me të tjera shkoja shumë dakord. Për shembull në Dark, ishte një hall aty, edhe ne mblidheshim të gjitha, vinim një radio, një majtofon çert kishim, kërcenim. Por sa me njëra tjetrën, vetëm vajza, nuk kishte jo, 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 as, Dinamos jo, nuk kishte. Atje ishte vetëm ne, guzhinjerët. Edhe hoteli. Kam përshtypjen dhe njerëz dhe vesh nga jashtë hotelit që e dinin që kishin ardhur vajzat e ekipit të Dinamos, pavarësisht se nuk hynin. Jo, jo, ishte kavalishenca me roje. Me roje. Nuk hynte njeri atje. Ishim vetëm ne, po ne ishim kënaqur se siç duket ishim ato që filluam rezultatet, edhe ai rezultati të bënte të ndjeshe më me forcë, thoshim, ai ta marrim dhe këtë, pse mos shkojmë, pse mos ta provojmë. Pra, a ndjeni suksesin ju vërtet në atë periudhë? Po, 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 ndjehet, suksesi ndjehet. Suksesi. Do të thonë dihet vetëm aty ku bëhet loja aty. Apo jashtë ju njihnin Eva prindrit për shembull a e, atere, e tregonin këtë krenarinë që ishin prindrit e Evës, pa çka se babai kishte luajtur futbollist jo, me Evën. Jo, babai im emocionoi shumë. Edhe nuk vinte të më shifte në pallatin e sportit. Edhe më thotë, erdha deri aty, thotë te shkallët, po pse sype? U emocionova shumë, thoshte dhe zbrisa, ishte i smur, i shkreti, ishte me zemër. Po, po nëna, çfarë thoshte? Mami i shkret ishte vetëm ajo që thoshte, kjo do martohet, thoshte, vëret laj pjatat. A i thoshte, jo, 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 ikti se i laj unë pjatat, ti pushot, qarore ke sërvinën ti në kantor. Ikti se zgjoj unë ti, unë isha i përgdhelur aja ti. Por momentet për shumbull kur shikoni të jashtë shtetit, vajzat e tjera që kishin stil, visheshin bukur, këtu kanë qenë vite të vështira, ishte atere, e pamundur të kishe ato që vajzat në Europë kishin atë periudhë. Më kujtohet në finalen e Kupës Kampioneve në Forli. Ishim shumë kurios të shifnim Karpol, ishte trajneri më i madh i atyre kohëve, po ishte i ruseve. Edhe ne ngellëm me sy hapur kështu dhe thamë, a ka mundësi që ne të ndjekim një stërvitje të këtij Karpol? A i tha, vetëm në qofë se do rini me gojën mbyllur, tha mund të rini. Edhe ne, ne ishim të disiplinuara. Unë them, nuk mund të thuash që nuk ishim, ishim të disiplinuara. Ullëm atje, pam gjithë stërvitjen, pa undjerë, si kur të mos ishim. Edhe ato konkluzionet, pra se diskutimet i bonim jashtë. Edhe fjala që kemi thonë ishte, dhe ne qajmi nga e kujoni, kuj që në kacar të mamë. Se ishte jashtë, por jashtë mase. Do të thënë shikoni të ndeshje, po jashtë a shini dyqanet përveç kostumeve sportive, a i vishnit ato fustane, ato sandalet me takat atere, larta. Atere, ma që pak sa në jepni ne, ishte turp ty e ndyqa. Po shifën, unë për shumë leva, shifën në gjë për fëmin, ti blia diçka burit, ose kalamanit, ose prindërve që sakrifikoni në aj shumë o vjerë. Qëfar si dhe si durata shpesh nga ndë? Një palqorape, një buk, gjëra të vogla që ti kujtoj? Gjëra simbolike që të kujtova. Nuk ishte mundur, kurse pastaj ndeshje në finale ka qenë diçka më shumë që edhe u kënaqëm vërtet me thënë që u kënaqëm. Pse u kënaqët? Çfarë realisht? Sepse kishim një kuotë më të madhe ekonomike. Edhe kështu që i kënaqëm një çik të gjithë më shumë. Por që nga ajo që ti tregon, ka qenë pasioni shumë vazhdimisht për voleybollin, por që prezencë ana financiare për ato vite. Po ne nuk e kishim këtë motiv, nuk shifshim anën financiare, dinim që ajo nuk ekzistonte, edhe nuk jepim më rësi asaj. Na pëlqente shumë voleybolli. Na pëlqente vërtet voleybolli dhe sakrifikoheshim për voleybollin. Ja tash po shoh të fotografin, ku është Fatimia, Liza, kjo është ekipi të rejave. Fatmira Podgorica, Zana Karagjozi, Farzileti, të gjitha këto kanë ardhë në ekipën e parë. Ndofta, dikush nga këto mundet edhe të mos ketë luajtur titullare, po vetëm fakti që ishte aty, edhe me mblet topa, ishte krenari. Nuk mund t'i heqësh asnjë merit, sepse të gjitha dedikoheshin, bonin. Pastaj erdhën vitet 90, vitet të vështira, çfarë ndodhi me ekipin e Dinamos? Në Kreshniku nuk ishte pju, nuk ishte më. U largua, shkoj në trajner në Itali. Ti ishe trajnere, pastaj ndimës? Unë isha trajnere e trejave, ekipin e pare mori Nard Tase, që është edhe i kushëriri. Vazhdoj të jetë kampion, vazhdoj të jetë kampion. Në 91-shin, në 10-or,
Stella Maris, kjo është skuadra ime. Do shkojmë në Itali, se kanë qenë janë vitet mbas 90-s që ti u zhvendose pastaj në Itali, ku edhe jeton edhe sot, gati 30 vite, ëh. Po, po. Që jeton në Itali dhe aty ke dhënë kontribute dhe aty ke qenë trajnere dhe e shohim në rezultatet e fotot. Po, ishte voleybolli ende pas viteve 90, ashtu si Shqipërinë e gjeti ndryshimi. Se dhe Moza Ibrahimi shkoi dhe luajti në Itali. Iku Keti Doçi, se shkoi luajti në Itali. Pra emrat e lojtareve, lojtarët titullarë të Europës u hapën kufit, u hapën, që luajnë në Itali me ekipet tjera. Niveli nuk ishte më ai më pashmi. Me ty çfarë ndodhi? Me mua ndodhi që më erdhi një kontratë pune nga Italia. Nga Italia, nga Sardinja. U shkova për 10 ditë. Tash po iki ta provoj. Dikush tha, "Jo, po nuk duhet të ikësh." I thash, "Më thuaj pse?" "Po jo, po ikin gjithë." "Po çfarë un kam me tjerë?" Thash, "Edhe un do ta provoj." Sot që e mendon, ke bërë mirë që ke ikur, Eva? E përsëris të gjithë ato që kam bërë. Jam shumë e kënaqur. Në radhë të parë që bëra një zgjidhje jo të gabuar, mendoj unë. Shkova trajnere, nuk është se shkova pa punë. Shkova me një kontratë, kështu që isha qetë nga kjo anë. Shkova pa ka shumë të njëjtat kushte që ishe me edhe në Shqipëri. Me idenë që të bëj diçka për fëmin, të jap një të ardhme ndryshe ati, e realizova. Kështu që jam shumë lumtur. Po nuk e futet te sporti. Ai erdhi në sport, bile kur erdhi ky, të gjithë e dinin që ky kishe luajtur ke Dinamo e Tiranës, aty është një Dinamo e Sasarit, dhe i bën një faqe gazeta aty nga Dinamo e Tiranës në Dinamo e Sasarit, e morën e së. Dhe, mirë po ky pastaj duhet të hynte në atë skuadër si huaj. Ky nuk ishte nga ato amerikanët, ky ishte Olsi. Pastaj Olsi filloi të punojë dhe tha, mu më intereson të punoj, tha, nuk më intereson të luajt, po të luaj do të luaj për qef. Edhe bëri zgjidhjen e vet. Po Olsi ndërkohë merrja kur ishte i vogël, gjatë kohës që luaje po, në ndeshje apo kishe stërvitje? Jo, në stërvitje jo, se ishte në Çerdhe dhe një fëmijë shumë i mirë që nuk u smur asnjëherë. Ato të Çerdhes i kam falënderuar me gjithë shpirt sepse kishte një përkujdesje aq të madhe, sa që njëherë një drejtoresha e Çerdhes më tha, "Eva, ta marrim ne këtë fundjavë Olsin?" Ato e deshin të gjithë familjarisht. Kur i thash asaj po, a i morën ato. E shkoj në shpinë, thot bjera, e quni, quni në kamar drejtoresha. Qyqja, dhe po si e leti, po a i ka familje. Po mimi grupër i heri, thashu, nuk bëqa me ti, thash, e morën. I diskutonin dhe njerë me Olsin, kur jeni bashkë në Italinë, fillimet të tia ishte i vogël, mami ti ishte Eva Kavaja, kishte emëra, a e ndjente këtë a ndjente, famën e të ëmës? Po, po, e ndjente dhe thoshte, po të humbun, thoshte, mjafton që të themi jam quni Eva Kavaja, dhe gjithë njofin të, si që janë fëmijët e vegjër. Unë kam folur pak me Olsin edhe një nga elemente që a i donë të ndante, ishte pikërisht momenti muzikës ose i këngës që ju këndoni të gjitha atje bashkërisht edhe ai e kujton edhe sot edhe tha do të dedikoj një këngë të shkurtër për mamin pikërisht për të kujtuar ato kohë. Po po do na bëj me çaj Olsi. Është një këngë në veten time. Shkoje mi me të në kumë. Rinin, të kujton pra të rikthen ato vitet nostalgjike? Jo, Olsi është një fëmijë shumë i mirë. Duket një djalë artist, ka vazhduar me muzikën me sa po kuptoj? Jo, është autodidakt. Edhe me emocion. Më ka bërë një dedikim në Facebook, mas i mora këtë titullin.
A i shumë i rezervuar, po ka këto momentet që të prek shumë. Është fëmi i mirë, është i realizuar. Edhe kitare si binte mirë. E shoqërove sa do pak me... Artist. Artist, e shoqërove me pja. Ishte motivi tillë. Do njerë, kur unë e merja në transfer, sidomos kur shkonim në Korçë, se vinte dhe mamaja ime, mamaja ime është nga Korçë, dhe merja dhe këtë. Edhe ai këndon të zënë e parë, ha, Eva zënë e dyti. Gjitha të buzi rinte në qesi dhe na digjonte në të dy në në birë, ose për shumë në gjisim shkallën, shpinë e kishim katë pesë, edhe këndonim të dy. Ka një fmi shumë të mirë, Noel që e salutoj, se herën e parë më kritikoj, nëna tha, nuk më përmënd, tha. Do ta përmëndim edhe më gjatë. Noel luan basketbol. A, sa bukur. Po pra, si duket ka pasuar tek Nipi, me që Olsi nuk e ka vazhduar sportin, tek Noel e ka emrin. Noel e ka emrin. Do ta vazhdojmë, do diskutojmë sërish. Më mirë, pas një hapësire të shkurtër publicitare, mos u largoni. Na bëhet për të qajt. Të shkojmë buz dhe dit, kur shkojmë atje, pse pa pritur heshti, si kyret kemi ne, fëmirina, si kyret duam ne, qiltërsina, si kyret. Por si deti valëzuar, zemra jonë është shedrazuar, se gjithë bota hymë brënda saj. Ne dy shoqe fëmirie, rendim bashkë katërsive, se ky det misia e jo, le të jet, le të jet. Më thua shpesh, e ja bashkë të shkojmë buzdetit, ku shkojmë atje, pse pa pritur heshti, si kyret kemi ne, fëmirina, si kyret duam ne, qiltërsina, si kyret. Por si deti valëzuar, zemra jonë është e razuar, se gjithë bota hynë brënda saj. Ne dy shoqe fëmirie, rendim bashkë katërsive, se ky det misia e jo, le të jet, le të jet. Shoqet e fëmirisë janë këto këngë që mbajnë mend, ne i këndonim të tëra këto këngë në autobus. Në autobus kur lëvizni të atëherë ishin rrugë shumë të gjata, çfarë do bëni, mos na zinte edhe makina se rrugët ishin ato që ishim e kthesa më gjë. Atëherë këndonim të gjitha këngët. Kështu që përveç se në atë periudhë u bë lojtare shumë të mira të voleybollit, u bë edhe këngëtare shumë të mirë. Pa dashur ku këngëtar. Elan tek Noel që është Nipi, ju jeni gjyshe. Po, unë jam gjyshe. Ai sa vjeç është? Noel është 10 vjeç. 10 vjeç. Mbaron klasën e 5. Luan pra? Luan basketbol me Dinamon e Sasarit. Po kjo përzgjedhje e keni çuar ju atje si? Ishte një kolegi Olsi që i stërvit. Pastaj Dinamo është një shoqëri shumë e hapur. Edhe të shoqëron ky emër Eva, thjesht e bëja Dinamo. Dinamo po. Edhe është një shoqëri e fortë. Ka një basketbol në A1, atëherë gjithë tentojnë atje.
Noi lësh fëmijë gjatë, ngjan nga ulsi, nga ëma. Ka të dhëna si e shikon ti si trajnere, unë, për shembull? Atëre, unë si trajnere shoh që ka të dhëna, por mendoj që diçka, kur shef olsin se nga njerë luajnë, ato dalin pe aty në bord dhe luajnë, e olsin dofta i mëson diçka, se nuk i shof ke fëmijët e tjerë, i shof ke kjo. Po ti vetë nuk kërse meresh që ta trajnosh... Unë nuk mund t'i mësoj basketbol, se unë jam e voleybolit. Jo, ideja me nxemjen, i bëj diçka në shpi, atletika. Po, në, kur jemi në shpi brënda, se pasa jashtë i them Noel, nona 70 vjetë, që do thonë njerëzit luti menç kjo shoqja, kjo zonja. E qartë, por nga ana tjetër, duket sikur, sa do që i përmendim këtë emër, ajo ndarja me volebolin, nuk duhet të ketë qenë aq e vështirë, e ke përjetuar keq? Atëre, unë kam përjetuar jo mirë, jo se shkula flokët, por që isha shumë e re. Sporti i volebolit luhet shumë mirë, thonë nga specialistët, nga studiozët, nga mosha 31 vjeç deri në 34-35. Sepse atje ka e maturuar ide, pjekurin mendore, pjekurin fizike, formacionin fizike gjitha. Për shembull, është një lojtar që e kanë quajtur lojtari i shekullit, Bernardi, që ai këtë titull e ka marrë në moshë të madhe. Unë 28 vjeç la sportin? Me thonë drejtë? Ndodhi, është këtu ishte përcaktuar si moshë që duhet të largohesh? Jo. Si u shkëputë pra? Më thanë duhet ta lësh dhe unë e lash. Pa asnjë pyetje, asnjë gjë. Dakord, se kur fillojnë kanë ardhur të reja, po reja ka nevojë për brezin. Nuk bëhet e reja vetëm, megjithatë. Më thanë leje e lash edhe aty mbaroj. Ka pasi moment që i ke thënë çështje pjekurie, do me thënë tani jam e maturuar si volebolista. Kemi një foto shumë bukur, nuk mund të rritë do të pa e komentuar. Unë e di që ju nipi nuk e nxirrni, por këtu ka qenë i vogël, kështu që arritëm që ta marrim këtë nga rrjetet sociale. Ka qenë Eva në fillim, si duket ke kompensuar atë kohën që nuk ke qëndruar me Olsin dhe ke qëndruar më gjatë me Noel, duket. Jo, atëherë vitin e parë kur lindi Noel, mama e Noel ndeti në shtëpi dhe është huaj, është italiane. Italiane, po. Ndeti në shtëpi me Noel, por ishte kënaqësia, nipi parë, djali Olsit është e pamundur të mos jesh entuziastet, mos ndodhesh aty, të ndihmosh, të bësh. A e përjetove këtë faktin që u bërë gjyshe, se jam e re, jo, bajzat e Dinamos? Jo, isha shumë i lumtur. Të shofësh nipin tënd që rritet, pasa një fëmijë i bukur, një fëmijë i qetë, a në fillim thote, u, sa i qetë është Noel, bëjmë dhe i tjetër. I ke treguar për... E dija të gjitha i mburet. Se qëfar ke qënë ti, ku ke luajtur, ndoshta në foto, histori, qëfar i rëfen? Ai nuk ka nevojë se i ka studuar të gjitha. Dhe kur shkon për shembull në një mësuese që i bën fizikultur, dhe ai thot, nona ime është alenatrice. Ka ndonjë që për shembull më njeh, ua, pse jeni fjevës, edhe ai është i lumtur. Nona ishte një atletja jote. Ju jetoni aktualisht në Sardinjë? Unë jetoj në Sardinjë, në Sasari. Edhe Olsi jetoj. Do të thon prej vitesh aty, çfarë jeti Sardinjës dhe çfarë të dha ajo? Se punove si trajner. Unë i kam dhënë, besoj, kam dhënë për Sardinjën. Kam punuar, është e rrallë që një trajnere të punoj 10 vjet me një skuadër, se së shoqëria ime, është një shoqëri që të thret. Unë atë të parën që quhet shoqëria Orion. Kam punuar 10 vjet dhe kam çuar deri në Serie C. Serie C në atë kohë ishte kampionat nacional. Tani këtu del Stella Maris. Stella Maris, edhe me Stella Marisin kam punuar 10 vjet. Dhe e kam marrë edhe këtë nga terca divizione, e kam quar në Serie C. Por me Stella Maris kemi fituar edhe këto kampionate e tetërimbe, Under 14, edhe kemi dalë gati 3 herë radhazi kampione, edhe i kemi quar në kampionat nacional. Kishte fëmijë që s'kishin dalë nëjëherë nga ishulli, nuk ishin hyp nëjëherë në traget, ose nuk ishin hyp nëjëherë në avion. Edhe kjo ishte një sukses tëmë. Në kanë vlerësuar, në kanë lavdëruar, në kanë dhënë diploma. Kur shikoj këto vajzat e reja, a gjejën gjashmëri me vetën tënde në moshën e tyre? Jo. Këto kanë tjetër mentalitet komplet, nuk janë të sakrificës, sepse kanë ndryshu kohët, nuk janë kohët tona. Nga një anë themi, shqyqyr që kanë ndryshuar kohët, nuk janë ato. Po nga anë tjetër ka shumë interesa.
Kur ishim ne, s'kishte interes tjetër. Edhe unë kur filloa të bëja trenere këtu, vishim prindrit me fëmijët për dore dhe thoshin: "Eva, shife vajzën time, bëm për volejboll?" Këtu nuk ekziston. Megjithatë, me punë i kam arritur. Duke si kur brezat e rinj këtë disiplinën edhe interesin e madh për volebolin e kanë zbehur. Mungon si mas meje, unë nuk i kam par asnjëherë këto këtu, dhe që kur e kam mbyllur me volebolin, nuk kam më kuriozitet, nuk kam nerva, nuk kam asnjë mbaroj. Asnjëri nuk besonte që unë basi i nxora kampione, thosha mjaft, stop. Pra u lodhe nga volebolli? U lodhe nga volebolli. Unë shof shumë pak volebol. Shof ato që më pëlqen edhe kaq. Shof në një element që vërtet të knaq. Po pse mendon se je velur, do më thëmë se ke arritur në këtë... Po që kalama. Që 18 vjeç, vetëm volebol. Kur shkoj në det, për shumë, tëri atje shof deti dhe themë, po si e kam refuzuar unë këtë det, kaq të bukur. Deti i Sardenjës është njësoj si deti i Shqipërisë. Pra nuk i kesh frëzuar aq për efekt se ke qenë në për... Nuk mundet, o njërën o tjetërën, nuk mund të vështrunë e të djeli, ke gjithmonë ndeshje. Kështu që nuk mund të shfrëzuar. Pra kur mendon edhe këtë është prakë, të vjen pak kesh për atë kohën që të ka i kur do shta pa shfrëzuar si të gjithë moshatarët, vajzat e reja që dinin. Jo, atë kohë e kujtoj si një kohë të bukur, por që gjë gjë në momentin e dur, në kohën e dur. Atë kohë e adhuroj. Atë kohë, do me thënë, si ajo kohë nuk vjen më. Isha, si mund thua që nuk, isha e vakavaja. Me atë kohë unë u bëra njoftur, nuk mund të hudhë poshtë. Absolutisht jo, por, si që duket, arrin një kohë. Po, por, takoheni, ditve të sotme, mblidheni sërisht vajzat e Dinamos, drekoni, flisni për kujtimet. Jo, vetëm aq, po mblidhemi dhe me ata të basketbolit, ja. Mblidhemi dhe me ato të basketbolit që ishin të Dinamos, jemi shumë shoqe. Po, kur mblidheni tani, Eva, çfarë diskutoni? Për çfarë flisni? Jo për sport. Jo për sport, e çuditshme. Jo për sport, mblidhemi, shifemi, ua, si ndodhi këtu, si ndodhi atje, sa mirë, sa fëmijë ke, si jeni, si e kaloni. Si ka ndryshuar, e ka ruajtur trupin Eva, apo se ka ruajtur? Eva është si gjithë të tjera, Eva është bërë në moshime. Jo, në formë shumë të mirë, po nuk e dija, ka të bëj fizkultura, ose gjimnastika, ose gjitha e stërbike që keni bërë? Unë them edhe geni. Sepse jemi gati gjitha, unë jam më e madhe, unë Marieta, jemi më të mdhaje, të tjerat janë shumë të rejat, gjitha tjerat. Po unë them, i njaj mamas, mamaja ka që në këshu e hol. Po të gjitha mbajnë mirë, ke qef me i pa. Po pra, duke si kur ndikona e jo, që kanë bërë, kur ishën të reja, së tërbitja. Sigurisht, aji vitaliteti është, nuk mbetet ajo. Mua kur më thonë, na jem diqka, për shumë, unë nuk qërë ma pëshavash, unë jam, op, është sporti, ka këto. Mirë, kur diskuton, për shumë nëse një vajzë e re vjen dhe thotë, Eva, unë duan dhe të pyes, cili është qelë si suksesit, është një pyetje shablon që e bëjnë për këtë fizikë që ti ke, për këtë energi që... Një përgjigje, ja, normalisht nuk jam, nuk kursehem. Stërvitet me disiplin, me sistematikamente. Edhe një volebolist e re, se sa do dëshirat nuk është se mungojnë, edhe aderojnë, futen vajzat e rejat, nëse o të gjonë të tani, kush do t'i ishte këshilla që do t'i e pteva? Këshilla, disiplin. Sporti është disiplin. Kush nuk ka disiplin, nuk ka rezultate. Po jo vetëm në sport, në të gjitha pikët e jetës, nuk ka sport pa disiplin. Pastaj, një gjë është që ti e qonë fëminë në volibol, gjëja tjetër është, sa mundësi ka të arri, deri ku mund të arri, nuk është se arrin të tërë, por një dorë lanë tjetërën, të dyja lanë fytyrën, 5 gishta janë, nuk janë të gjitha i soj, njëra është me mira, po tjetëra ndimon tjetërën e këshu me radhë. Këshu që është një filozofi në vete, duhet të bësh një punë shumë bindëse. Unë kër i flitë këtyre në Itali, e po ti ke lujt me nacionale, ne nuk do shkojmë nacionale. Dhe unë i thoja, pëse nuk do shkoni ju? Kush ndalon? Po, e qërë. Unë jam e vogër, thoshe ajo, jam e shkurtër. Po bëj libero, dedikohu libero. Me gjitha të, për hirtë kësaj pune, ose asaj që ti ke dhënë, jenë
vlerësuar me çmimin mjeshtre madhe nga presidenti i Republikës. Si u ndjeve nga ky vlerësim? Shumë i kënaqur. E prisje? E prisja. Duhet ishte dhënë më përpara, po më mirë vonë se kur. E kënaqur sepse është një, si thua, një vlerësim i gjithë punës që ti ke bërë. E nuk ka gjë se ma dhanë dhe tashi. E rëndësishme që ma dhanë. Unë nuk jam nga ato që... Ndofta, sepse unë kam qenë dhe largë. Ndofta po të kisha qenë këtu afër. Mund ta kishit marrë dhe më herët. Ndofta, ku i di, nuk i di. Jeni gëzuar ju më shumë nga ky çmim apo Olsi? Po, unë jam e gëzuar. Olsi sigurisht që është i gëzuar, sepse më shef mua të gëzuar. Kur jemi, do me thonë, a je di të gjithë sakrificën që unë kam bërë, edhe ndofta aje ka kaluar dhe mbikuris, ndofta nuk thot si mlije ti mua më Eva vetëm edhe unë rria me gjyshrit, këto nuk ta thot as njëherë, por unë jam tashi me Olsin dhe me Noel. Se di kam përshtypjen që edhe mund ta thot që pse më ke lënë, ja ta dëgjojmë se çfarë kritika shka ai për kohën kur ti e ke lënë vetëm. O, bo, bo. Sa në fund fundit i dedikove gjithë jetën tonë dhe voleybolit, atë parë si lojtare, duke arritur pikat më të larta të Evropës dhe më vonë si trajnere, duke dedikuar gjithë jetën tënde brezave të ri. Ka njerëz tani cilët janë 30, 40, 50 vjeçar, të cilët kanë një mirë njohje të pafund për ty, jo vetëm sepse i tregove sportin, sepse i mësove sportin dhe dashurin për sportin, por gjithashtu edhe sepse i mësove për jetën dhe mënyrën se si duhet ta përballojnë atë. Kështu që të puth fort dhe të përshëndes. Je mama e ime dhe të dua shumë dhe shumë urime për ty. Rof, shpirtin, si shpirtin. Shumë urime, me fjallës kishtë se si të fliste ndonjë kritik, ndonjë gjë, po përveç se krenarisë të ti që ti jenë në najtë. E thot. Po kam përshtypjen se më shumë se sa orë si krenar, ti ke bërë fisin, familjarët, vëllain, se vëllai basketbolist është ai që thetim ka pasur pikë dobët. Megjithëse edhe ai ka ndonjë kritik, besoj se babai ka qenë i fokusuar vazhdimisht tek ty, e llastuar, aq edhe shoqet e ndonjëherë më kritikonin se thoshin është shumë e llastuar. Po vëllai e ka pasur të pjesë. Sipas meje, vëllai më adhuron. Sipas meje. Edhe se jemi larg, duhemi shumë, dëgjojmi shpesh. Vllai është gjithçka për mua. Nuk e di, do ta pyes se kam përshtypjen që ai kritikon për gjithë kohën që ti ja ke marr vëmendjen që i ke marr para babait. Jo. Atëherë vë gjitha këto opinione do t'ja marrim live direkt nga Vrosh Kavajës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Kënaqësi të kem dy sportistë në studio, urdhëra uluni këtu. Faleminderit. Evën e ke takuar? E ke takuar, po Eva nuk e dinte që do të asilnim, do të na kritikosh të aman për gjithë vëmëndjen që ajo ja ka marrë babaj tënë, apo jo? E ka merituar. E ka merituar. Ju jeni basketbolist, jeni profesor. Jo, ma më të shpegoj vetë. Po, pa tjetër. Kam luajtur edhe basketbol deri në nivelin të rinjve. Pasaj ka kaq vite që jam 45 vite pedagog në Universitetin e Sportit. Ja blera sportive, basketbol dhe handball. Dhe nxirrni të rinj aty, shikoni nga brezat të tërë. Brezat, kam arritur të marr. Tani si e keni këtë diferencën e moshës, kush është më i madhi? 30 vjeç. Ai është më i madhi, kjo më e vogla, prandaj kam kujdesarin. Ah, prandaj ke kujdesarin. Mua më bëhet shumë qefi dhe uroj të dyve shëndet dhe të keni këtë kënaqësi të njëri tjetrit motër e vllaj dhe të gjithë fisit që e keni sportist, nga që jemi në minutat e fundit. Koha ikën shumë shpejt. Eva, nuk e di nëse kishe diçka të fundit para se të... Jo, më bëhet qefi që më në fund merr atë që e meriton. Edhe të çmimin... Anëvërsisht, herë të avon, por e meriton gjithë qka që ka bërë, ka merituar. Dhe vërtet, e meriton dhe ne si shenjë falenderuese si për Evën, por edhe për juve, do donim që tani të dëgjonim disa momente të këngës së bukur të Gresës me Lambertin për ta mbyllur për mbrëmjen e sotme dhe për t'ju falenderuar. Është momenti juaj Gresa dhe Lambert. Shikues të nderuar, bashkë ndajemi këtu. Natën e mirë. Su confessa amore mio. Io non sono più il solo, l'unico, hai nascosto nel cuore tu
una storia irrinunciabile. Io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero. Sono il dolce con fondo amaro che non mangi più. Ma perché tu sei un'altra donna? Ma perché tu non sei più tu? Ma perché tu non l'hai detto prima? Chi non ama non sarà amato mai. Che nefasto del nostro bene è diventato un freddo brivido. Le risate, le nostre scene ormai irrecuperabili. Io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero. Sono il tuo